إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا مرشد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وبعد Allahun e falënderoj për këtë falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk i takon adhurimi askujt me drejt përveç Allahut. Dhe si Muhamedi është rob i dërguar i Tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Është gabim i madh të mendohet që një person kur e shef që Allahu subhanehu ve teala ja ka hapur dyert e dunjos, mirëpo ai si rob e kundërshton Allahun azza ve xjalla. Edhe nuk i bindet atij, nuk i respekton urdhrat e atij. Dhe ja këthen shpinën këshillave të ti. Ashtë gabim shumë i madhe nga padia logaritet që të mendosh që këti personi Allah i ka dhënë barësi, që këti personi Allah zë gjell i ka dhënë sukses në jetën e ti. Për shak që Allah zë gjell një personit kër i ahop dunjon dhe robi nuk i kthejet Allah të zë gjell, atër e dije që Allah zë gjell ati robi nuk e do të mirën. Ma gjë Allah e josh në këtë form, i jep edhe i jep edhe i jep deri sa në fund të shkatron edhe shkatrimi i tij të jetë shumë i rëndë. Prandaj për me i dit shenjat se kujt Allah zë u gjeli ka dhonë barësi, kujt Allah i ka dhonë sukses, meditoj e librin e Allahut dhe sunetin e pejgamberit Allahut, ke për me po që ka shenjat që aludojnë që Allahu disa prej robërve ti i ja ka dhonë nafakën apo kësmetin apo fatin si thutene, apo do thot gjitha të termet që kanë bëjnë do thot me suksesin. Një prej shenjave është kur Allahu robin e vetë i amundson që të punoj veprat mira me trupin e ti, me pasurin e ti dhe me gojen e ti, do thot me shprejhjet e ti. Kur e shef një rob që Allahu subhanehu ve teala i ka dhënë barësi në adhunimin e ti, i ka dhënë barësi në veprat e mira dhe shef që bën veprat mira me trupin e ti, me shprejhjet e ti edhe me pasurin e ti, atëre dije që në te koher suksesi ma i madhësh ta respektosh Allah. Allah thot wa me njuti e ilahe wa rasule fekat fa wa rasulehu fekat fa ze fauzin adhima, kush respekton Allah dhe pejgamberin e ti, aj me të vërtet e ka rritur një sukses shumë të madh. Pejgamberi Allahut me një hadith që transmeton Enesi radhiallahu anhu thot që pejgamberi s.a.s.m. ka thënë kur Allahu ja do të mirën një robje përdor, i tha një Rasulullah, si e përdor Allahu robin kur ja do të mirën? Pejgamberi Allahu tha i ja mundson para vdekjes së tij që të bëje vepra të mira. Keni pa disa njerëzit para se të ndrojnë jetë i përmirësojnë veprat e tyre. Ata ndoshta kanë qenë këshin, po ma vonë është përmisu dhe në fund përfundimi i tij ka qenë me vepra të mira, ose ka pas mundësi që të qeti mirë, po Allah ja ka mundësu që të shojë edhe ma shumë vepra, dhe përfundimi i ti ka qenë i tillë me veprat mira. E Allah i ka dhënë këti personi sukses. Ky person me të vërtet e ka rritë suksesin e madhë. Po ashtu, erdi një njeri të pejgamberit, se mi tha ja Rasulullah, cili njeri është më i miri? Tha pejgamberi Allahut, ati që i zgjatet jeta dhe i përmirësohet vepra. I tha ja Rasulullah, cili njeri është më i keq? Ati që i zgjatet jeta po i prishet vepra. Do thot i kemi dy kategori njerëzish. Një lloj janë personat që Allahu ju jep jetë të gjatë, jetojnë gjatë, mirë po vepra e tyre shkon duke u përmirësu, edhe shkon mirë e ma mirë, dhe shef që është i qëndrun fene Allahut, stabil në gjami, lezon Kur'an, është i kapër për fene Allahut, di që kjo është hajri inshallah. Kurse kure shef dikë që i zgjatë jeta po nuk i përmirësot vepra, për kundrezi i prishet, atëra është rrezik. Atëra është rrezik. E kujt Allah ja ka mësuar një gjë të tillë, atëherë di që për të është rrezik, është nafak, është kësmet, është fat, është sukses në jetën e tij. Po shoh prej shenjave, është që Allah sot t'ia mësoje ta mëson dinin e tij, fenë e tij dhe ta kuptojë fenë e tij. Ne nuk e kemi obligim gjithë bëmë xhallor, ama për veten po. Për veten se cilë duhet më bëhoç. Për shkak se ti kur bosh për veten tonë hoç, atëherë do thotë ti i mëson rregullat e fesë. Që ke namaz, ke agjërim, ke ibadete të tjera të përditshme që adhuron Allahun dhe dushme i ditë dispozitat.
kjo për vetën tone. E nëse Allahu ta mundson që me marë dije të fes, dhe Allahu ta mundson ta kuptosh fen, atëre dije që është kaj për ty. Thot për mesesem, thot kujt Allahu ja do të mirën, ja mundson ta kuptoj fen. Kujt Allahu ja do të mirën, ja mundson ta kuptoj fen. Për shenjave qera është që Allahu ta mundsoj që thirrsh në fen e Allahu të zbuqel. Me thirr në fen e Allahu pa që të rëdu dije, pa dije nuk mundesh për me thirr në fen e Allahu. Do shë pas një huri, edhe një huria jote me qenë e drejt, që ka mundësi me pas mos me mor dije që është dije e gabuar. Për këtë arsye për mësëm ka thonë Allahume inni e selu ke ilmen, ilmen Allahume inni e udhubi ke min ilmi lajnë fa, ose të kërkojmë broqen nga dije që nuk bandobi. Tash varët ti do dhe qëfar dije ke marë. Si do qoftë, kur njeri o thirë në fene Allahut dhe jam mundëson Allah për me thirë në fene ti, atërë kjo është kajrë. Thot Allah zë u gjelë për me nabo me dije vlerën e ati që thirë në fene Allahut dhe lëvdatën që e banë Allah në Kur'an, do shta kjo vetëm se kishtë mjaftu për një thirës për me shtu ambicjen e ti dhe për me përqendru në misionin e ti, se thirë në fene Allahut është misioni për nga mërëve. Nuk është profesion, është mision. Kush mendon që është profesion, ka kabu. Është mision. Thotë Allah zotë qëllë, وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلَ مِمَّنْ دَعَ إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ. Thotë, e a ka rrugë më të mirë, se sa rruga ati që thërret në fenë Allahut, dhe bën veprat mira dhe thotë që unë jam prej muslimanve. E këtyre Allah zotë qëllë, u a ka dhënë një lloj garancie, një lloj sigurie. Shkaku i gjithë problemeve që i kanë përditshmërinë thirrjen e tyre. Allahu thot, femeni teka wa aslaha, thot, kush ja ka frikën Allahut dhe përmirëson, fela khaufun alehim wa lahum yahzanun, për ta nuk ka frikë dhe nuk ka pikëllim. Frikë dhe pikëllim nuk kupton dunjo, momentin e vdekjes dhe po ashtu do thot në varë dhe ditën e kiametit para Allahut azza wa jall. Po ashtu prej shenjave është që Allahu azza wa jall i amundson robit, i jep mbarësi, i jep sukses që të pendohet. Jo çdo kush pas gjunohet pendot, ban gjuna po nuk pendot. E ka për atyre që kur ban gjuna e din gabimin edhe pendon. E kjo është sukses i madh, sepse Allah ku që ka dhonë këtë, Allah me të vërtetja ka dhonë një të mirë edhe një mirësi të madhe. Thotë Allah zëvqen, Wallahu yuridu en yetuba aleikum, Allah do dëshiron që opranoj pendimin. E ata që thirin në epshet e tyre dëshirat e tekave të tyre i kanë të mëdha dhe thirrin në to, ata me të vërtet juve dëshirojnë që t'ju largojnë nga një rrugë dhe t'ju fusin me një rrugë që është rrugë shumë e rrezikshme. E do thotë që Allah do robin kur pendohet. Allah madje gëzohet me robin kur pendohet. Si shkon në hadithin e pejgamberit që Allah gëzohet, që ka thënë pejgamberi, pasha Allah gëzohet më shumë me pendimin e robit se sa një rob kur është në shkretirë dhe e humë devën e ti. E keni parasysh kush e ka po shkretinë me sytë e ti? Ashtë e trishtushme. Shkretirë ashtë e trishtushme. Nuk ka as val interneti për me thirë policin, as ndimën e shpejt, as nuk e telefon, as nuk e ushim, as pijas kur gjohesh. Thatë, nëzet, edhe me mbet ti aty, devja jotet ka hik. Edhe ti humë shpresat këtë që ka jetë, mos ka jetë për ty. E kur të vjen në atë moment devja, çfarë thu? E falendron Allah dhe gëzoh shumë. E thot për amirë Allah, pashallon, Allah gëzot ma shumë se sa ky rob me pendimin e robit ati. E do thot që kur Allah të mundëson pas gjunot me u pendu, atëre dije që Allah të ka dhënë sukses. Ashtë edhe sukses kur ti e ke bën jetë me bën gjuna, edhe i mbyllë dyrët si shtojnë ulemote dhe i lishon perdit. Qëllimi është do për me bëj një gjuna në vetmi që nuk shef askush, po ndërkohë ndrohet mendja, djenoj friga prej Allahut, edhe ndalesh nuk e bën gjunon. Edhe kjo është sukses, edhe ata është sukses shumë i madh. E Allah nuk e jep do thot çdo kujt, ja jep një robi që Allah zogjel e do. Po ashtu prej shenjave është që Allah zogjel ja lecon ati që të bën punë të hajrit, që ti dobishëm i kryjnë nevojët e njerëzve, dhe poshtu fut gzim në zemrat e tyre. Erdhi një njeri, si shtot Omeri radiallahu anhu, thot erdhi një njeri tek pejgamberi sa më i tha, ja Rasulullah, cili njeri është më i mirë
ose më i dashur tek Allahu, dhe cila vepër është më e dashur tek Allahu. Dy pyetje. Pyetja e parë që u paraqit, përgjigja ishte njeriu më i dashur tek Allahu është ai i cili është më i dobishëm për njerëzit. Ai i cili është më i dobishëm për njerëzit është më i dashur tek Allahu. Kurse si vepër cila është më e dashur, si vepër tha pejgamberi se më e dashur është të futësh gëzim në zemrën e muslimanit. Ti ja largosh atij një hall, ti ja lash atij borxhin apo ti ja largosh atij urin. Nëse i bën këto dihet që këto vepra janë dashura tek Allahu subhanehu ve te. E nëse ti je i dobishëm për njerëzimin, për njerëzit, atëherë dihet që kjo vepër është vepër ose ky person është më i dashur tek Allahu subhanehu ve te. Po ashtu prej shenjave qira, është që Allahu ta mundson që të kujdesesh për librin e Allahut, për Kur'anin. E lexon, e mëson, e mediton, edhe punon me të. Përmes asaj më thot që më i miri ndër jush është ai i cili mëson Kur'anin për vete dhe u mëson tjerëve. Ti kur e mëson Kur'anin për vete, e lexon edhe punon me të, dhe u mëson edhe tjerëve, kjo është mirësi. Allahu nuk ja mëson çdo kujt. Shikoni, ndoshta ndokush i mëson 10 gjuhë tuaja, nuk e ka problem. Edhe gjuhët më të rënda që llogariten prej gjuhëve më të rënda në dunjë. Ndoshta gjuha kineze apo kujt din çfarë gjuhë. Ama kur ashim pyetje për gjuhën ose për alfabetin e Kur'anit, mos themi për gjuhën, për alfabetin e Kur'anit, 28 shkronja që kush do i mëson për një javë, ka pas njerëz që për 3 ditë i kanë mësuar, kur ka njëri vullnet edhe ambicie për i mësu, atëherë ka qenë shumë e lehtë për dikë shumë e rënd. E do thotë që jo Allah çdo kujt ja mëson një realitet tillë. Andaj kur e shef që Allah ta ka mësuar për me lexuar librin e Allahut, falënderoj Allahun, se me të vërtetë është mirësi shumë e madhe. Po ashtu, prej shenjave qira është që Allah zotë që t'ja mundsoje robit vetë thirën të mirë dhe ndalën nga e keqa. Thirja mirë dhe ndalimi nga e keqa janë emblem, simboli këti ummetit. Thotë Allah, kuntum khajra ummetin ukhri gjatë linnas, të murune bil marufje vë të nhaunan il munker vë të binun i bila. Thotë ju jeni populli maj mirë. Pse jeni populli maj mirë? Pashak që ju thirënit mirë dhe ndaloni nga e keqa. A e dini çka do thotë thirrja me ndalimin nga e keqja? Kur hyn në shtëpi, kur e shef që gruaja jote ashtu shiku haram, çka bën ti? Tu i thu, ai thu gruas ose gruaja vazhdo? Jo. E ndal, por çka që është haram. Apo ti thirr të mirë. Edhe e heq një të keqe, e largon një të keqe. Kur e shef e vladin tan që është duke bën një haram, çka bën? A e le? Fatkesish ne e lojmë sot. Ktu është problemi tena. Pastaj bereqet, s'po kohë, nuk po kohë, s'po na respektone, s'po na dëgjone, bere të hoxha se ka problem. S'ka problem, të tja problemi. Ashtë problemi të ajtë, të patroni i shpis, të themeli i shpis. I ka lishu kapistra, të na thojnë dizginat. Edhe kush ka do ban shpi. E thotë Allah, ju jeni populli maj mirë. Për shak se ju, prej cilësive, keni që ju thënit mirë dhe ndaloni nga e keqa. Edhe ju i besoni Allahut. E nëse bani kështu, atëre dijet që për juve ka herë. Po ashtu prej shenjave qira është që Allah zotë gjelë t'ja jope e robit cilësit e mira, virtytet e larta, dhe t'ja jope edhe vlera në shpirtin e ti. Do thot, ky person ka moral, ka edukat, edhe ka cilësit mira. Thot për mesesem, thot, më i miri në mesin tuaj është ai cili ka moral më të mirë. Ma gjë morali më i mirë është një prej gjërave që do të peshojmë më shumë ditën e kiametit. Thot për mesesem, thot, nuk ka diçka më të rëndë peshore në ditën e kiametit sesa morali mirë. E zemërgjërësia, largimi urreqës, largimi i zilis, mirës, gjitha ato kur ti mundosh ti largosh prej zemrës tënde, edhe mundosh që ta mbrosh zemrën tënde, atëherë kjo është hajt për ty. Thot për mesesem, thot pashat që shpirtim është në dorën e ti, nuk ka besuar plotësisht, do thot me imon plot, për deri sa ti nuk ja do komshiu tënë apo vëllajtan atë që do për vetën tënde. Kur ja do ati qetrit atë që do për vete, atëre dije që ti e ke arrit kulmin e imonit me lena Allot. Për shak që zemra jote është pastru, edhe zemra jote është përmirësu. Elus Allon që dhe mban për këtyre, vakullu ka ulja dhe vështë, akllu Allah livur e kom, walhamdulillahi rabbil alamin. Elhamdulillahi rabbil alamin, wa salli wa sallim ala shrefil anbiya wal mursalin wa ba'd. Shenjë tjetër është sjellja e mirë me familjen. Shikoni, ka mundësi jashtë me qenë shumë i mirë, te shokët i mirë, te gjithë i mirë,
ama te familia jote bjepi provimje. Për shak se të rrimë e ta në stop në vazhdimësi. Ma mirë se sa që të njef familia jote, askush nuk njef. Ma mirë se që të njef gruaja jote, edhe fëmijët e tu, askush nuk njef. Prandaj disa prej fëmijëve kur fol për babën mirë çuditen. Thotë, si ka mundsi baba jon më kon çat shumë i mirë jashtë e te na na ban zullum. Padrisi gruas, padrisi fëmijëve e ata dëshmojnë për prindin e tyre. Pejgamberi Allahut ne dimi gjithse ka pas më shumë se një grua. A keni dëgju dikun që gratë e tij janë anku diçka për pejgamberin Allahut? Jo. Kjo tregon, aludon që pejgamberi Allahut e ka pas kulmin e moralit. Se ndoshta të një gru ka mundësi me qenë maj mirë, të qetra me qenë magabim, mi bo zulum, asë njëra nuk është dëqu. E ata që kanë ma shumë se një grua, për shakë se mi qëtam në edhimi gjithë, regulacion, kur është i mirë me gratë e ti, atëre dije që qështja qenë ka mirë. E Allah i paskadon sukses ati, i paskadon barsi. E thot për mesesem, thot, maj miri në mesin tuaj është maj miri që është par familjen e ti. Më i miri në mesin tuaj është ai i cili është më i mirë me familjen e tij. Po ashtu, prej shenjave që është që Allahu subhanehu ve te rob e ndal e apo nuk e lë që të merret me çështje që nuk janë favorin e tij. Nuk janë dobishme për atë. Nuk janë favorin e tij. Nuk janë dobishme as për dunjën as për ahiretin e tij. As nuk merret me qert, as nuk merret me interesin e qerve. Çfarë bëri filoni, pse bëri filoni, çka bëni filoni, pse bëni filoni, tek bëni, ja cenon derin, ja prek derin, fol ashtu, fol kështu. Gjitha këto nuk të nuk janë favorin e ti. Kur gjo s'ka përfitim prej ati. Kjo është problemi i zemrës. E thot për mesasim. Min husni islamul mar'i tërku ma la janihi. Pre islamit mirë të njerëjut, është njerëjut të braktisa atë që nuk është në favorin e ti. Nuk është favorin tanë. Atë bandi shka në akiretin tanë, vesh të aprish, a ma dhanë dobi jo, pse po mirish atëre? Kot? Dhe dhe që ka problem, ka defekt. E kur Allah e largon një rob, dhije që Allah zogjeri ka dhanë kajrë. Dhe poshtu, thullë për sahabijën e Budujane, kur hinën disa prej shokët vet ishtë i sëmur, edhe pon ftyra e ti bante drit, nur, si kur se që ban hana drit, i thani e Budujane, thënë ftyra jote po ban drit. Tregona qëfar vepre ki bot ti, që kështu po të ndryshon ftyra. I tha, unë jam ka për dy qëshje. Qëshje e por është që nuk kam fol për gjera të sjetë nuk kanë qenë favorin tim. Dhe qëshje e dyt thot është që zemra ime ka qenë pastër për muslimant. Nuk kam pas as urrëtje, as mirë, as zili. Pse e bone, pse se bone, pse filoni ka, pse filoni s'ka, pse ti ta dha musma dha, pse a i ka. Këto e më probleme zemre. Thot këto dy i kam pastru ftyra ime ndryqon. Fillimisht i kam dhequ zemra e ti. Dhe shenjë dhe me këtë përfundoj që shenjë e fundit, a është që Allah zgjel të afrimzoj robin e ti në rrug të rejt. Dhe po është në thënjët e ti, në shprejhet e ti, në qëndrimet e ti, tjetë i sakt, tjetë i drejt. Kur Allah ja mundson një robin një gjithë të tjilë, kjo është hajrë për te. Kjo është ajo hikmeti urcia që Allah zgjel thot në Kur'an, ju t'il hikmet e men jesha. Allah thot që urcin Allah ja jep kujtë do. Women ju e til hekmet e fekat utje kajren këthira. Kujt Allah ja ka dhon urcin, me të vërtet Allah i ka dhon shumë mirësi ati. E kur Allah ta mundson që ti t'jesh i drit, shprejhet e tua, në qëdrimet e tua, atëre dije që kjo është kajrë për ty. E lusë Allah që ta më për ty, dhe e lusë Allah që Allah ta më përmineson, dhe e lusë Allah në zëvëgjet që Allah ta më për sukses më barsi në afak në jetën ton, dhe e lusë Allah në zëvëgjet që Allah ta më përmineson zemët e ton, Allah zëvëgjet të i pastron, dhe e lusë Allah që Allah zëvëgjet të në uzun në rrugun e drejti, wa kulli kalli, Allah, wa stakfirullahi, li, wa lakum, alhamdulillahi, rabbil alamin, wa qim,